Përshëndetje të ndëruar miqtë e emisionit Top 5 Personazh. Do të jemi me një personazh ku do të kthehemi një retrospektiv në televizionin ton. Është një gazetare e kulturës që ka mbuluar kulturën në televizionin ton 20 vite më parë. Do të jetë bashkë me ne Mimoza Ibrahimi. Do të kemi mundësi të ndjekim retrospektivën, siç e thash, për jetën e saj, biografinë e saj, por nuk do të mungon edhe Top 5 i saj. Ta ndjekim. Zënja Mimoza, faleminderit që pranove ftesën të jesh pjesë e emisionit ton. Jemi mësuar gjithë të shohim atë pjesën të themi argëtuese, kulturore. Kësaj radhe do të jemi në anën e kundërt të themi. Jemi mësuar gjithë të kesh dhe kam mysafir. Kësaj radhe ne kemi nderit që të kemi në emisionin ton. Do të zbulojmë shumë sende, por do të kemi edhe retrospektiva shumë në jetën tënde. Atëherë faleminderit që pranove ftesën të jesh pjesë e misionit. Faleminderit juve, ndihem vërtet shumë e fat dhe jam shumë e gëzuar që ndodhem pikërisht sot këtu. Nuk e ke idenë se e para më jep një emocion me të vërtet të paparë. Gjithmonë, jo se jam nostalgjike për të kaluarën, po duke idealizuar atë periudhë që kam kaluar këtu në televizion, me të vërtet ndihem e fat që jam pikërisht sot me juve. Faleminderit. Do të kisha rast për fillim për shikuesit, për të gjithë ata të cilët u ke munguar një periudhë të gjatë thëmë, në ekranet televizive, por edhe të gjithë ata dashamirë që i ke këtu në Maqedoni, po edhe jashtë vendit. Një biografi të shkurtër me disa pika të njoftojmë më tepër. Atëherë, pak a shumë e cituat edhe më parë, unë kam një lidhje shumë të fortë me Maqedoninë, sidomos me Shkupin. Sepse e para punës kam vendlindjen e fëmijëve të mi, kam vendlindjen e bashkëshortit tim. Ne vim shpesh dhe është një satisfaksion i madh. Nuk është vetëm për rrethin familjar që kemi, por edhe për rrethin shoqëror, për rrethin miqësor. Është një gjë e bukur. Mua më duket si shtëpia e dytë Shkupi. Pavarësisht se unë vim nga Tirana, jam lindur e jam rritur në Tiranë, kam kryer studimet në Tiranë. Çdo gjë i kam bërë, edhe pse nuk jetoj në Tiranë, unë jetoj në një vend tjetër. Pra unë jetoj në Itali, në Rom, po mund të them se trekëndshi im është Tiranë, Rom, Shkup. Kjo është. Do të më tregosh pak se cilë ishte ai rrugtimi i jetës tënde. Në the që ke jetuar në Tiranë, pastaj në Maqedoni, ke qenë të kanë parë edhe shikuesit në prek mes të ekranit të televizionit tonë. Dikur, ama, se tani diferenca është e madhe, sepse paramendo, nga hera e fundit që kam qenë në Shkup dhe në punësimet e mia, qofte dhe në aktivitetet e mia, ka qenë gjithmonë periudha kohore nga 2000-2002. E ke parasysh ishin fillimet e para të redaksisë shqipe. Mund të them, ndoshta kam qenë një ndër pionieret e para në atë kohë. Mirë po ka kaluar një kohë mjaft e gjatë, gati 17 vjetë, për mos folur për anën vizive, aparencën, anën figurative, ndryshimet janë pak të mëdha. Me gjithë atë jam e knaqër sepse unë kam marrë një drejtim tjetër, kuptohet, si thatë juve në periudhën që unë për herë të parë, kur kam ardhur këtu pasi kreva studimet, kam pasur një jetën time, kam një familje të mrekullueshme, kam bashkëshortin tim Ismet, kam tre fëmijë, Tefik, Mirsada dhe Sara. I përshëndes dhe i dua shumë, ata janë shumë të rëndësishëm për mua. Ne gjithmonë kemi qenë të lidhur bashkë me njëri tjetrin. Mirë po edhe pse kam pasur një familje të madhe, kam pasur fëmijë, nuk më ka penguar në karrierën time. Sepse unë përveç punës që kam pasur ose studimeve që kam mbaruar gjuhë letërsinë shqipe në Tiranë, pas një periudhe unë rivendosa të filloja për së dyti studimet në Universitetin Kristal Degën Juridik. Kështu që jam e diplomuar edhe në jurisprudencë, edhe në gjuhë letërsi. Kam bërë dy mastera, kam bërë një specializim. Mendoj, do me thëmë bëri diku ndjehem e plotësuar, me gjithë se asnjëherë nuk është shumë apo pak që njeriu sa të jetë mësoj dhe të ketë përparësi të tjera në jetë. Ashtu. Ke po një, të themi, ke po një jetë e lidhur me kulturën. Na tregu pak se sa të mungon ajo, të themi aktivitetet kulturore, sidomos atë pjesë ku ke qenë lidhur tash edhe një herë me gjithë ato evente, por sigurisht edhe ke qenë gazetar me të cilët ka lidhje edhe kulturash.
Shiko, ti më kthe mbrapsht në kohë me të vërtet. Pikërisht do ndalim, do fokusohem ke emisioni dikurshëm që kam pasur, gjithmonë me të madhin Avni Çaili që e përshëndes. Kishin një emision bashkë i cili titulloi Thesari. Ishte Thesari, do me thonë se me të vërtet vetë emisioni ishte aq signifikativ, aq do me thonë sa përmbante brënda vlerat Thesarin, vlerat kulturore. Në dhe atëre e bunim atë emisionin drejt për së drejti dhe kishim tëftuar ndaq nga organizatat të ndryshme, ndaq nga manifestime kulturore dhe gjithmonë ishte faqen ato mundësi tona. Ishte shumë bukur sepse dëgjoje për pjekjet që bënin këta njërës me aktivitetet e tyre, me gjithat përkushtimin e tyre që kanë dhënë për kulturën, për shqiptarët e Maqedonisë. Po gjithmonë ka qenë një kënaqësi e madhe me këtë emision. Edhe sot e kësaj dite e kujtoj me shumë nostalgji. Mendoj se ka qenë një emision i kuruar me detaj, ka qenë shumë i plotësuar për atë kohë, sepse ne paraqisnim me ato mundësit tona që kishim, ato pak detaje ose ato manifestime ose të gjitha ato evente që mbashin atë kohë. Mendoj se ishte një gjë e bukur. Ashtu. Të themi që tash e thesh edhe në pyetjen pak më parë se sigurisht mungojnë momentet, evenimentet kulturore. Na trego pak se sa të lidh puna, sa ke dëshirë që të jesh pjesëmarrës dhe do ta bëjmë edhe një dallim tash. Të asaj që ju e keni mbuluar atë pjesën kulturore me të tashme. Shiko, unë mund të themi të më të tani e show që unë jam bërë në panelin të ndë. E paramendojmë vete, ndikur, jo se janë nostalgjike, po idealizoj të kaluarëm, duke menduar se dikur kam qënë unë ajo, si do të kisha aty për balë. Kuptojt, emocionet me të në të njajta, knajsia është të e për e madhe, por unë do doja ndoshta diçka edhe më tepër, ta më të sofistikuar, më kupton, këtë periudhë. Megjithatë, mund të them se edhe pse kushtet kanë qenë, edhe pse koha ka qenë, atyre ka qenë një kohë brillante. Gjithsesi ai mbetet një emision për mua i veçantë, për t'u vlerësuar, po mund të them ose ta cek me plot gojen, më pëlqen shumë ideja e emisionit tuaj. Edhe ky moment, domethënë, që jam përpara te me të vërtetë më emocionon. Është shumë gjë e bukur. Ashtu. Zonja Mioza, sa zen vend muzika në jetën tënde në momentet tuaja, nga gjithë ato angazhime që i keni, sigurisht që të gjithë janë të lidhur disi me muzikë. Po, e vërtet. Dikun të gjejmë edhe vendin, në për tekste, në për tingujt e muzikës, por sigurisht edhe ju jeni ndërto. Shiko, edhe unë si gjithë të tjerat, sepse bëj pjesë në mbarë popullatën, po si thua, shiko, njeriu, muzika është një moment që njeriu, kur ka nevoj mbas një ngarkese psikologjike, mbas një lodhje fizike, ka nevoj për pak relax. Problemi është se muzika ime, së mund të them që kam një muzikë selektive, absolutisht. Unë edhe pse vi nga Tirana, edhe pse janë nga Shqipëria, ne jemi shqiptarë të gjithë. Shqiptaria është një. Mirë po, duke qënë që gjithmonë prej vitesh, kam bashkëshortin tim, ne e kemi të njëjtin muzikë, të njëjtën shije, të njëjtën ide, në kuptim që jam e adoptuar, nuk mund të thoja, dëgjoj, mua më pëlqen muzikë e jugut, mua më pëlqen muzika veriore. Për mua muzika është idhull, çfarë do lloj muzike. Por do të veçoja gjithmonë zonën e Kosovës më pëlqen, është shumë ritmike. Do të pëlqeja muzikën e Shqipërisë mesme, nuk ka lidhje, edhe muzika e jugut është e bukur. Dëgjoj, kur këndohet, kur flitet shqip, kur dëgjohet muzika, është muzikë dhe shumë e bukur. Po mbi të gjitha, muzika shqiptare më pëlqen shumë. Ashtu. Do të kisha dash nga top 1 deri në top 5 shijen tënde muzikore për shikuesit dhe bashkë ne. Kesh kuputje në emisionin tonë është e bukur, duke ndëgjuar dhe shijuar shijen e çdo misafiri që e kemi ne në emision. Atëherë, unë kam shumë këngë të preferuara, po ju thatë që në këtë rast duhet të veçoj vetëm 5 këngë. Atëherë, për ta nisur sa më ëmbël, sa më bukur, fillimisht do më pëlqente kënga e kënduar nga Alban Skënderaj dhe Mirjam Cani, që janë një çift ideal shumë të mrekullueshëm, kënga Duam. Do thuar pse Duam? Ajo ka një tekst me të vërtet shumë të bukur. Sidomos Duam përjetësisht
është, nuk e di, më frymëzon, është e kënduar me kaq ndjenjë, sa që do ta preferoja si hapjen e këtij emisionit. Duam nga Alban Skënderaj. Mimoza, bënë një përzjedhe të bukur këngëve, këngë të cilat e the edhe vetë që të emocionojnë, po sigurisht që na emocionojnë edhe ne, janë këngë të cilat sigurisht që do të jenë gjallë edhe shumë vite, nuk janë këngë të pavdekshme. Shpresojmë. Do të kisha dashur në vazhdim pak rreth asaj që me të cilën të pret, si të duket jeta juaj në të ardhmen, vizioni, si juaj, si i fëmijëve? Po, dëgjoj, unë kam një familje se s'para, dhe me thënë, njëse duha të bëjë rezumen o po biografinë e familjes time, po kisha që eftat citoja. Unë kam një familje të mrekullueshme, unë kam bashkëshortin edhe tre fëmijët. Unë kam djalin, i cili është 25 vjeçar, Tefi. Ai është integruar në shtetin ku ne jetojmë, ka mbaruar shkollën, studion, është në një punë. Mendoj se asnjëherë s'është vonë për t'u plotësuar, por është një njeri, domethënë që ai është i lindur në Shkup, i rritur në Tiranë, jeton në Romë. E kupton ky trekënd që, si thash, lidhja ime që kam me këto, po që vazhdon të eci përpara gjithmonë me atë mënyrën e tij, në mënyrë individuale, po gjithmonë me mbështetjen time si prind. Pastaj kam vajzën që quhet Mirsada, edhe ajo është goxha e rritur, dhe ajo e lindur në Shkup, e rritur në Tiranë, jeton. Ajo është një studente e shkëlqyer, jo se është vajza ime, por e di çfarë është më fort, përveç se studion, ajo edhe punon. Ndonjëherë bëjmë shaka në familje, them vetëm që më ngjan mua, sepse e ka shumë qejf punën, edhe ajo shumë e integruar në shoqërinë e atijshme, edhe sa herë më thot mami, unë do të bëj këtë, unë jam shumë krenare për atë vajzë. Jam shumë, sepse ja ka dalë mban deri tani. Pavarësisht se mund të them se ajo ka bërë gjithçka, sepse në jetë pse i thon asaj mësuaj kur boll ose mjaft. Njeriu duhet të ecë përpara, duhet të ketë vizione, duhet të ketë premisa, ecë me perspektivë, por neve nuk e parashikojmë të ardhmen. Men, po gjithmonë japim shpresë vetvetes se një ditë do bëhet më mirë. Sigurisht. Kemi prapë se gjithmonë ëmbëlsira mbetet për në fund, edhe në këtë rast kam Sarën. Kjo është vajza e vogël, është 15 vjeçare. Kjo është, shiko, ajo nuk është shumë e vogël, por për ne është e vogla e shtëpisë, është ëmbëlsira e shtëpisë. Është e vogla. E vogla mbetet, si thon tek ju sugarica më. E duam shumë. Ajo është shumë e lidhur e atakuar me babën e vet. Edhe faktikisht me pa në anë vizive, ajo është kopja babait vet. E duam jashtë mase edhe ajo për këdhelet nga fakti. I them ndonjëherë mos u bëj egoiste, se ndonjëherë edhe abuzon për faktin se është më e dëshiruara e familjes, e shtëpisë, e gjitha. Ajo si vjet është në vitin e parë në licen në gjuhët e huaja. Bën në shkollën në bilingue, i thonë në dy gjuhë. E bën dhe gjuhë letërsi italiane dhe gjuhë letërsi franceze. Mirë po ka pasion të madhë për aeronautikën. Mirë po më thotë mami, thotë e di çfarë, thotë unë vërtet e fillova këtë, mirë po shta që zgjuar logarite, 5 gjuhë të huaj i flet, ka filluar të ashti edhe gjuhën kineze. I them pse mi mami, them edhe, jo mami, thotë unë shikoj gjithmonë të ardhmen me perspektivë. Edhe kur para se të vinim këtu, se e kam marrë me vete në Shkup, më shoqëroi, më thot mami, unë kam qejf të ndroj, thot liceun, më pëlqen të shkoj në këto shkencat aeronautike. Po i pëlqen shumë edhe kimia. Ajo ndoshta pse është e vogël ende se ka gjetur vetveten, unë i kam në shumë hapësirë fëmijëve. Dhe i kam thënë, atje ku të gjendet, atje ku i pëlqen, mund të çajmë përpara. Rëndsi ka që unë si nën, si prind, ne i rrim pranë. Tashti doja të cekja dhe të veçantoja bashkëshortin tim. Dije, unë nuk e them për mburrje, ai është bashkëshorti më i mirë në botë. Tashti, jo pse është i Maqedonisë, ë? Mos harro, po është edhe zona e Dervenit. Nuk e di. Ai është një njeri, domethënë, ai është i lindur i rritur këtu, ka familjen këtu, motër, vllazni, domethënë, të gjithë e frekuenton shpejt, po e di çfarë ka të mirë ai, edhe pse është i kësaj zone, kur ta shohësh, ja, ai nuk ka ardhur kësaj radhe të më shoqëroj mua, ti do thosh edhe këtu nga Tirana është. I them bile, a di si them ndonjëherë këto, bëjnë shaka ndonjëherë, e im duke se i kthy nga fshati Gruz. I thash, jo, unë nuk e kam kthyr, ama është njëri poliglob. Ndoshta edhe kjo është. Shiko, ai është shumë poliglob, nuk ka problem edhe gjuhën e këtushme dhe gjuhën atishme, është njëri kuptushëm. Është njëri që, ju se është bashkëshorti im, po unë e vlerësoj jashtë mase. Për mua është bashkëshort, psikolog, shok, të gjitha i kam. Ashtë.
ndonjëherë vetëm për kuriozitet kjo pje që ndonjëherë kur vendosni që do të shkojmë për pushime në Tiranë, sparjera po në Shkup, cëla zgjidhet? Dëgjoj. Jo, e di si është puna. E di ke gjetur pak si kështu. Ai e di si e ka faktikisht më thotë mua me Shku, thot, nga Tirana e kemi afër Shkupin, ama me Shku, thot, këtej, thot, nga Shkupi, e di që është më afër Tirana, që që ma lo mua zgjidhin, a je thot fjallën, faktikisht nuk bën ndarje, nuk bën ndarje, pra ndaj them, unë jam aq e lidhur dhe me Tiranën dhe me Shkupin, shiko, unë i kam, do me thonë, shpia ime në Tiranë, shpia ime në Shkup, nuk kemi ndarje, ndarje teritoriale nuk kemi, thot, jesh i sigur. Dhe jemi moza, unë të falimderi që ndave ko nga gjithë aktivitetet që i ke këtu në Shkup dhe pak ko që pate, ndave ko t'jesh pjesë e emisionit tonë. Do të kemi në emision për sëri me shumë momentet mira tjetës, të themi, mos themi sfida, dhe edhe ato pjesë e jetës jam të pranueshme. Tash më pjesët më të mira është më e lezetshme kur jemi edhe të takohemi për gjëra të mira. Faleminderit që ishe pjesë. Patjetër, u shpresoj me të vërtetë që të takohemi, të ritakohemi përsëri. Kënaqësia është e imja, satisfaksioni papar sepse e para më bëre nostalgjike, idealizova të kaluarën. U ndjeva mirë. Emocionet gjithmonë ekzistojnë sa të jetë njeriu në dispozicion të disa, qoftë edhe një emision të thjesht, nuk ka rëndësi metrazh ose këto gjërat, e di gjithmonë të kujton atë kohë që ne kemi kaluar. Të falenderit ty, e vlerësoj jashtë mase, falenderit për gjitha. Falenderit. Të nduruar miq, ishte bashkë me ne Mimoza Ibrahimi, një gazetare e cila ka mbuluar kulturën në televizionin ton 20 vite më parë. Ishte kënaqësi që biseduam dhe e rikthyem mbas të gjitha ato momentet dhe ato përshtypje që i kanë mbetur në gjatë karrierës së saj në televizionin ton, por edhe në qytetin e Shkupit. Do të shihemi javën tjetër me një personazh tjetër. Miropafshim deri atëherë.